Përshëndetje dhe mirë se vini si çdo ditë në shtëpinë tonë. Në shtëpinë tonë ne japim këshillat e një jete të shëndetshme, si të ushqemi mirë, si të jemi të bukur në formë trupore dhe gjithashtu se si të ruajmë veten, familjen dhe të dashurit tanë. Mirëmëngjes, mirë se erdhët miq të dashur. Ditën e sotme ne do të flasim për një element shumë të rëndësishëm i cili na shoqëron gjatë gjithë jetës, sidomos në kohrat që jemi tani kur vapa është në kulmin e vet dhe dehidratimi i trupit është një ndër faktorët kryesorë edhe për ndikimin e një jetese të keqe. Edhe çfarë bëjmë ne kur dehidratohemi? Pim sa më shumë ujë. Problemi qëndron çfarë ujë pim? A është i pastër uji të cilin ne e konsumojmë? Si ta bëjmë atë edhe më të shëndetshëm, edhe më të pastër e më të pasur? Për këto do na flas Marioni që kemi në studio. Flasim sot për Kamelot. Mirëseerdhe. Mirëseerdhe Marion. Mirësegjeta. Kamelot dhe cilësin e ujit. Fillimisht ne do të ndalemi tek historiku i Kamelot, një kompani e cila prej vitesh ndodhet në tregun shqiptar, sigurisht duke ju ardhur në ndihmë të gjithë ju për të pasur një ujë sa më të pastër, ujë të filtruar. Ndjekim historikun. Vitet e fundit, organizatat të shëndetësisë si dhe mjek të ndryshëm japin vazhdimisht alarmin e rrezikeve që na kanosen pas konsumimit të ujit që rrjedh direkt nga çezma, si shkaktarin kryesor të defekteve kardiake, nefropative, presionit të lartë, kancerit dhe shumë sëmundje të tjera. Por edhe uji i ambalazhuar ka hasur jo pak herë në kritika për mungesën e vlerave minerale që janë të domosdoshme për trupin tonë. Ndaj bota i ka kthyer syt tek filtrat e ujit, si të vetmet pajisje të sigurta që ju garantojnë gjithmonë ujë të pastër dhe të shëndetshëm, nga kudo qoftë burimin prej të cilit ai rrjet. Dhe kur i referohemi cilësisë, sigurisë dhe garancisë, ka vetëm një emër: Kamelot International Health Organization, apo Organizata Ndërkombëtare e Shëndetit Kamelot. Me një eksperiencë 73 vjeçare, Kamelot është një organizatë që ka ndihmuar njerëzit të përmirësojnë shëndetin dhe jetesën e tyre që nga viti 1945. Një nga sistemet më të mira të pastrimit të ujit në botë është Imperial Plus i Kamelot, i cili prodhohet në Amerikë. Pas shumë viteve të kërkimit të përpikt të shumë shkencëtarëve të shquar, si dhe pas shpenzimit të mijëra dollarëve për të studiuar problemin në thellësi, u krijua hiperkryeri. Ata ndërtuan një sistem të sofistikuar të pastrimit të ujit Imperial Plus. Gama e produkteve Kamelot është e pafundme dhe e gjitha në funksion të një jetese të shëndetshme. Krahas teknologjisë së avancuar, Organizata Ndërkombëtare e Shëndetit Kamelot është anëtare e një sër organizmash prestigjioz në mbar botën si EWA, Shoqata Ndërkombëtare e Ujit, Shoqata e Cilësisë së Ujit, Shoqata e Shitjes së Drejtë për Drejtë, Zyra për një Biznes më të Mirë, Shoqata Amerikane për Cilësi, NEHA, Shoqata Kombëtare e Shëndetit Mjedisor. Certifikimi i këtyre produkteve ka marrë gjithashtu vëmendjen e shtetit të Kalifornisë, ku pas analizave të kryera, Kamelot rezulton numri 1 i cilësisë. Konsumatorët e kënaqur dhe besnik nuk janë garancia e vetme që vulos cilësinë e produkteve Kamelot. Në mbar botën mirënjohja është e madhe. E shprehur kjo si dhe me një sër çmimesh dhe certifikatash si NSF International, Ortec International, Departamenti i Shërbimeve Shëndetësore të Shtetit të Wisconsin, Laboratorët Amerikan Spectrum, Universiteti Aristoteli Selanikut. E gjithë kjo listë gjatë vlerësimesh nuk është e rastësishme, por është një vulë shtuar e garancisë, së cilës duhet i referohemi sa herë që zgjedhim një produkt në treg. Rikthehemi në studio për të vijuar bisedën me Marion Abazin, administrator i Kamelot në Shqipëri. Dhe do të flasim tani në këtë moment për rëndësinë e ujit. Ne sugjerojmë shpeshherë që të konsumojmë sa më shumë ujë gjatë këtij sezoni, rreth 2 litra e gjysëm, sa më shumë të pini, aq më mirë dhe të jetë i filtruar. Por si duhet të jetë i filtruar uji? Flasim fillimisht për cilësinë e ujit në vendin tonë. Cilësia e ujit, gjithandej jo vetëm në vendin tonë, po gjithandej në të gjithë botën, lë për të dëshiruar. Tashmë është një ujë ndotur dhe nuk kemi ujë të pastër. Madje pra është faktuar që është ujë i ndotur, po, nuk ka ujë të pastër. Po, dhe madje është e vërtetuar që vetëm 1% e sasisë së ujit që ekziston në gjithë rruzullin toksor është konsiderohet ujë i pishëm, por edhe ky 1% përsëri nuk mund të konsiderohet 100% i pishëm, pasi nuk është 100% cilësor dhe i pastër. Pra, dhe këtë na i vërtetojnë më së miri filtrat tanë. Filtrat. Pra, e shikojmë që ky filtr para se të vendosen në punë ka qenë në këtë gjendje, ka qenë i pastër dhe i bardhë siç e shikojmë këtu. Ka punuar një vit
dhe shikojmë se çfarë ka mbajtur. Pra, zbulimet shkencore thonë që ekzistojnë mbi 70-80,000 lloj kimikatësh brenda nujit. Nëse do ta dërgojmë këtë filtr në një laborator, do ta shikojmë më së miri dhe do t'i vërtetojmë të gjithë ato kimikate që gjenden brenda nujit. Por, le të fillojmë pak dhe ta prekim pak atë fazën e dehidratimit që foli Albani pak më parë dhe të përmendim dhe mënyrën se si duhet konsumojmë ujë. Pra, është shumë e rëndësishme që sapo të zgjohemi në mëngjes të pimë 1-2 gota ujë. Esëll, pra esl. Sapo të zgjohemi. Të mos jetë i ftohtë, të jetë i ambientit. Pasi trupi gjatë natës neve ka shkaktuar dehidratim, pra kemi nxjerr ujë nga trupi. Dhe është shumë i rëndësishëm që neve të konsumojmë pra që në mëngjes 2 gota, 1-2 gota ujë pra sapo të zgjohemi. Ujë të shëndetshëm. Le ta themi në gjuhën popullore një shpërlarje të mirë po, organizmit ton. Sepse trupi pra prodhon toksina pa. Dhe uji është ilaçi kryesor natyral për t'i larguar gjithë ato toksinat pra nga ruesi kryesor. Për të pastruar pra organizmin ton. Dhe është shumë e rëndësishme. Pashkuar më tej që tashmë po sugjerohen shumë edhe dietat e ujit, që para çdo vakti duhet të konsumoni deri në 0,5 litra ujë që ju të keni atë efektin e ngopjes dhe të keni mundësinë që edhe të dobësoni dhe të mbani forma trupore ashtu siç duhet. Për njerëzit të cilët mbajnë dietë, konsiderohet që të konsumojnë më tepër ujë se sa ç'duhet të pinë njerëzit normal që nuk konsumojnë dietë. Pse? Sepse organizmi jon, kur neve nuk konsumojmë pra ushqim, fillojmë dhe organizmi fillon dhe shpërbën yndyrnat. Yndyrnat përkthehen në toksina dhe toksinat fillojnë nëse neve nuk konsumojmë ujë për të shpërlar këto toksina, atëherë i bie që këto toksina do të dëmtojnë veshkën, do të dëmtojnë kontaminohet trupi praktikisht. Po. Ja mjeku në studio. Le të themi dhe një herë tek fazat pra se si duhet ta konsumojmë ujin. Tham që me të zgjuar në mëngjes pra duhet konsumojmë 1-2 gota ujë esëll, pra duhet jetë produkti i parë që duhet konsumojmë. I filtruar gjithmonë. Gjithmonë duhet jetë i filtruar, duhet jetë i shëndetshëm, duhet jetë i pastër dhe duhet jetë i oksigjenuar. Pa. Pastaj para ngrënjes, para drekës duhet konsumojmë gjysmëore përpara. Gjysmëore përpara, e vërtetë. Uj, nuk duhet konsumojmë gjatë ngrënjes, është shumë mirë që konsumojmë gjysmëore përpara. Pse duhet konsumojmë gjysmëore përpara? Madje në restorantet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kushdo, domethënë që shkon në një restorant, fillimisht është bërë ligj kjo gjë që dërgojnë kana me ujë të filtruar. Pse? Sepse duhet të dërgojnë një ujë të shëndetshëm, i cili pra duhet të kujdeset pra, sepse duhet kujdesemi për klientin dhe kjo është pra një produkt amerikan i cili duhet pirë me dojë mos përpara vaktit. Dhe cilësia në Amerikë pra është vënë re këtu është shumë vite përpara. Nëse neve themi këtu që është çështje kohe që këtë produkt do ta kenë gjithë në Amerikë, kjo çështje kohe ka kaluar me kohë. Pra, do të thënë kjo pjesë çështja e kohës ka kaluar me kohë në Ameri. Sigurisht. E mirë është këtu... në fakt që dhe ne kemi mundësinë t'i shohim, t'i prekim nga afër dhe vendet e tjera për të kuptuar dhe për të bërë diferencën, pse jo, edhe për t'i qasur edhe në tregun shqiptar pa produktet tjetër, e tyre. Patjetër, është është kamelot. Po. Pra, pse duhet konsumuar pra një ujë i shëndetshëm, një ujë i filtruar para buke, para se neve të ushqehemi? Sepse stomakut duhet t'i çojmë pra lëndën bazë ujin që ta krijojë një mbrojtje karshi ushqimeve të cilave ne do të konsumojmë, pasi ne nuk e dimë se çfarë substancash kanë këto ushqime brenda. E dim shumë mirë që edhe kemi thënë që kemi produkte të shpërkatura me pesticide, produkte pra që Jo të gjitha janë të shëndetshme. Jo të gjitha ushqimet që ne konsumojmë janë shëndetshme. Pra, është shumë e rëndësishme që minimalisht uji, duke qenë se 72% e trupit është ujë dhe 80% e smundjeve na vjen nga uji, duhet minimalisht që uji të jetë i shëndetshëm. Sepse ky ujë do të krijojë mbrojtje kashi shëndetit, kashi këtyre toksinave si duke i marrë gjatë konsumit, ashtu edhe toksinave që lëshon vetë trupi. Në fakt një parandalus shumë i mirë i shumë sëmundjeve, kështu që sa më shumë ujë të pini, aq më shumë derë i keni bërë trupit tuaj, organizmit tuaj, keni parandaluar shumë sëmundje. Kjo është një këshill që vjen vazhdimisht. Në fakt duhet çdo ditë ta kujtojmë veten që duhet të pim sa më shumë ujë. Sigurisht. Do mos i zëvendësoni ujin, më fal që të ndërpres sepse kanë tjetër, bërë. As, është bërë kjo një trend shumë për mua shumë pa lidhje fare, që zëvendësohet uji me lëngje të tjera, me pije të tjera, hajtë se nuk po pi uji se më pëlqen shija. Uji është baza e jetës, dhe po ja u thotë edhe Marioni, dhe kjo është diferenca midis kompanive në fakt me thënë të drejtën. Kompanive të cilat tregtojnë ose sjellin në vëmendje të publikut e të konsumatorit produkte të cilat ndihmojnë shëndetin. Nuk janë thjesht tregtare. Shikoni se sa me detaje dhe sa me pasion
në kudo, domethënë, çdo cep të produktit Marioni futet. Kështu që kam përshtypjen kjo do të thotë shumë. Një herë, pra nuk është thjesht na produktin, është të them një fillimisht unë se çfarë ka, çfarë ndodh, pastaj merr produktin nëse të pëlqen. Rikthehemi pak tek pjesa e ujit në vendin tonë tani, sepse vërtet e globalizuam, por në vendin tonë është shumë e rëndësishme. Ne kemi një ujë të fortë, një ujë i cili ka shumë kripra minerale, por që duke u transportuar jo, në perturbacione. Do të thoja të kundërtën, për sa i përket kriprave minerale dhe parametrave, uji jonë është shumë i mirë. Po. Uji i cili neve na vjen familje, pra qofti bovillës, qofti selitës, qofti ujë sjellçave dhe kryesisht, pra çdo ujë, ujë sjellçi është brenda parametrave. Gjithmonë identifikohen burimet. Pra që të jetë brenda parametrave për sa i përket kriprave minerale. Ama për sa i përket ndotjes është diçka që nuk ka çaj bën dikush tjetër përveç se ta filtrojmë ndalje. Pra nuk ka zgjidhje tjetër vetëm kjo. Është natyra ujë, domethënë mund të filtrohet 100% në burim ose në ujësjellës, pra, dhe mund të ketë një filtr që dalë nga ujësjellësi 100% i pastër, derisa të vinë familje nëpërmjet tubacioneve, nëpërmjet rrjetit nuk ka për të ardhur i pastër, dhe ka për të ardhur shumë i ndotur. Pra takon disa faktorë të tjerë të cilët i heqin vlera, por edhe mund t'i shtojnë disa vlera të tjera. Pikërisht, pra duke parë që prej këtyre gabimeve kemi dalë konkluzionin e mësimeve dhe prandaj kemi zgjedhë një produkt, pra një material që është i paoksidueshëm. Materiali i sistemit ton është material që përdoret për bisturit e doktorëve dhe ka një garanci të përjetshme mos oksidimi. Pse është përdorur ky material? Sepse për natyrën e ujit, pra, nga që uji vjen nga uji sjellsi dhe nëpërmjet rrjetit ndotet, merr kudo që kalon tek ngjicat, tek tubat, kudo që kalon, pra merr papastërti, merr ndryshim. Oksidimi i tubacioneve, me thënë të drejtën, është një ndër problematikat më të mëdha që kanë rrjetet e ujit nëpër qytete, sepse janë hekuri, janë bërë kështu dhe oksidohen, marrin ndryshk. Dhe kam përshtypjen që do të jetë një kosto shumë e madhe nëse të gjithë tubacionet do të ishin me cilësinë që ofron filtri apo mini përveç asaj, i cili është me përveç asaj është shumë e vështirë anjeza që të pastrohet një sasi kaq e madhe ujë në dalje të sjellsit dhe dali 100% i pastër dhe të jenë eliminuar të gjithë ato 70-80 mijë lloj kimikate që ne themi. Kështu që është diçka që zgjidhja përfundimtare është që uji të dalë nga fabrika, pra të filtrohet nga ky filtr dhe neve ta marrim, pra, sepse konsiderohet një mini fabrikë familje, direkt nga fabrika dhe të marrim ujin dhe ta kemi të shëndetshëm, kemi fabrikën familje, pra. E cila vendoset në fakt tek dalja përfundimtare. Tek pikërisht për këtë arsye, në mënyrë që të garantojmë klientin 100% si ditën e parë deri ditën e fundit të vitit. Që do të thotë vendoset tek çesma. Po. Tek çesma që ne përdorim më shumë. Hiqet thjesht vetëm sita e rubinetit dhe montohet ky mini rubineti tjetër këtu. Po. Dhe kur e kemi në këtë pozicionin këtu, del uji i çesmës, kurse kur e kemi e kthejmë në këtë pozicion i lartë, vjen uji, futet në filtr, kalon nga jashtë i filtrit, del këtu, pra, dhe këtu e kemi ujin të pastër 100% dhe kështu kemi dhënë zgjidhje problemit shumë të madh në familje. Pra, dëgjojmë shpesh që themi se kemi vendosur një sistem filtrimi të ujit në hyrjen qendrore të ujit dhe themi se uji në çdo çesëm të shtëpisë e kemi të filtruar. Nuk është e vërtet kështu, ne duhet ta vendosim tek hyrja përfundimtare, pra në çdo çesëm duhet të ketë filtrin e vet, le ta themi. Patjetër, jo, e vërtet mund të jetë që ai ka një filtr. Ka një filtr. Dhe e filtron ujin, por a është e vërtet nëse e filtron 100% dhe a është e vërtet pastaj nëse kemi një ujë të shëndetshëm dhe një ujë të pastër 100%? Kjo nuk është e vërtet. Sepse janë ato tubacionet që ndodhen në shtëpi. Ka filtra, kemi thënë që ka mbi 750 kompani në të gjithë botën që prodhojnë sisteme për pastrimin e ujit, por jo të gjitha janë për ujin e pishëm. Pra, janë shumë pak ta kompanit që kanë certifikat që garantojnë ujtë shëndetshëm, që heqin të gjithë të papastërtit nga ujtë, të gjithë të kimikate, të gjitha bakterjet dhe të lënë kriprat minerale, cilat janë vlerat ushqyese dhe ujtë pastë 100%. Shumë mirë. Ujtë që ne filtrojmë me Kamelot, i jepet fëmijeve? Sigurisht që i jepet. I jepet sigurisht fëmijeve, po patjetër. Gjithashtu mund të lajmë edhe enët e tyre çdo gjë. Po, patjetër, patjetër. Pra është llogaritur për një familje që ta përdori për konsum, për të larë fruta perime, pra të ketë ujë të bollshëm, edhe për të larë produktet e bebeve, pra domethënë që janë shumë të rëndësishme për të sterilizuar ato. Dhe shumë delikate, dhe shumë delikate, sigurisht që po. Mirë, ndalemi pak tek filtri Kamelot. E shpjegojmë pak tani sepse më pas do të kemi mundësinë të njihemi edhe më nga afër. Tani, ky filtr vetëm pastron apo e pasuron ujin? Edhe e pasuron ujin. Si, tani më thuaj, si funksionon? Atëre,
Përmarim këtë filtrin të cilin e kemi prerë për të parë se si është i ndërtuar filtri Camelot, pra. Ky është filtri në brendësi. Po. Pra, uji vjen nga jashtë dhe e shikojmë që tani ky është një filtr i përdorur? Filtr i përdorur. Pra, nëse do ta shikojmë, nuk është i bardh siç është duhet filtri i bardh. Thjesht ky ka sjellur më shumë ndryshme, ndërsa ky ka qenë në një zonë tjetër që ka patur papastërti të ndryshme, cilat nuk i dim, pra, sepse nuk e kemi çuar në laborator për të vërtetuar se cilat janë këto papastërti që kanë kthyer në këtë gjendje, ama papastërtitë janë të paidentifikueshme dhe numri është shumë i madh, kështu që ky na i vërteton, pra ky filtr na i vërteton më së miri se çfarë ka mbajtur. Por nëse shikojmë nga jashtë, shikojmë se çfarë ngjyre ka filtri. Pra se si ka mbajtur të gjitha këto papastërtitë. Uji vjen kalon nëpër këto membranat natyrale. Po, e kthejmë pak nga kamera për ta treguar. Dhe fillon në 0.5 mikron. Pra, bakteri më i vogël që qarkullon në ujë është 0.6 mikron. Që do të thotë, bakteriet ndalohen që në stadin e parë, që tek membranat natyrale që janë me 0.5 mikron. Pra që janë këto po, në sipërfaqe, janë këto shtresa këtu, po janë rreth 10 shtresa në 0.5 mikron. Pastaj fillojmë në stadet e tjera, cilat janë te karboni aktiv. Pra, Albani pyeti se si se si i shton këto kripra minerale. Pra, neve themi që uji kur kalon nëpër këtë filtër si kalon nëpërmjet 700.000 metra shkatror tokë sipërfaqe reale. Aq shumë. Po, filtri pra priardhin e ka nga kori i arrës kokosit dhe ky është karboni që priardhin e ka nga kori i arrës kokosit. Po ta shikojmë është e pabesueshme që të mendosh që këtu kalon uji. Dhe ju të dy e dini më së miri që ju hapni çesmën dhe me çfarë presioni kalon uji dhe del domethënë i pastër 100% në familje cilën ne ujin cilin ne e përdorim. Pra, fillon në 0.5 mikron dhe ka, pra, kemi thënë, ka 13 stade filtrimi derisa të arrim në stadin e fundit në 0.1 mikron, në fishekun e fundit. Por, te karboni aktiv, të gjitha stadet janë me teknologjin ultipor dhe në 66, pra me nanoteknologji, të gjitha stadet. Nanoteknologji përkthehet, pra si që thamë, kur uji kalon nëpër këtë filtër, ai kalon nëpërmjet 700.000 metra shkatror tokë sipërfaqe reale. Brenda këtij filtri, brenda karbonit aktiv janë marrë dhe minerale në thellësi të tokës rreth 400-405 metra thellë, janë ndërtuar në nanoteknologji përsëri në filtër dhe kur uji kalon nëpër këtë filtër, merr i shtohet dhe magnezium dhe kalium. Pra, uji del në cilësin më të mirë, i pastruar 100% nga gjithë bakteriet, aromat, shijet e pakëndshme, kimikatet cilat gjenden në ujë, pesticidet, fibrat e amiandit, nga gjithë ndotësit cilat gjenden në ujë, dhe vjen, pra dhe nëse e vërejmë tu, shiko se si është bërë nga jashtë ky filtr, pra çfarë gjendje ka, dhe po ta vërejmë nga brenda, në dalje pra të ujit, nuk ka marrë asnjë papastërti ky filtr, është i bardhë, totalisht, sepse... Aty shihet. Po, pra, uji ka përshkruar gjithë të rrugë, nga jashtë karbonin dhe ka dalë të fisheku i fundit në 0.1 mikron dhe këshu nga ka garantuar gjatë gjithë vitit cilësin më të mirë të ujit. Perfekt. Pra, filtri ka qënë në këtë fazë. Ka qënë i barë, si që shikojmë pra i papërdorur, dhe ka ardhur në këtë fazë, pra pas që është përdorur pas një viti, ama nëse shikojmë brenda filtrit është i bardh totalisht 100% sepse aty vendoset tubi i ujit. Po. Pra, tu vendoset tubi i ujit dhe në brenda filetohet filtri brenda implantit dhe këtu del pastaj domethënë uji që. Nga aty në mes del domethënë. Neve marrim ujin e pastër. Edhe del uji i pastër. Ndërkohë, kjo është në papastër fare. Dotje, por besoj dhe këtë po ta çajm për midisin. Po, sigurisht, mund ta shikosh edhe nga lart, domethënë, por nuk e di nëse do ta lëhet në kamerë, nuk duket sepse është ajo pjesa e bardhë. Po, që është e bardhë brenda, po. Po, shoh pjesën e bardhë brenda, ndërkohë që kam përshtypjen nga jashtë. Po. Shiko, është shumë interesante dhe e veçantë pjesa e tregimit të se si funksionon edhe filtri, sidomos në brendësi, gjithmonë njerëzit janë skeptik, ti e di. Njerëzit gjithmonë janë skeptik nga natyra. Dhe besoj që kjo i ka dhënë fund edhe skepticizmit të tyre, duke treguar në brendësi se si funksionon dhe nga çfarë përbëhet pikërisht filtri. Dhe kam përshtypjen që tani në këtë moment e lind pyetja, po sa kushton ky filtr? Sa? Se në fakt ne shqiptarët gjithmonë duam të dim çmimin. Ky është gjithmonë. Ky filtr kushton vetëm 50 cent në ditë. Pra 700 lekë vjetra në ditë. 700 lekë të vjetra. 700 lekë të vjetra në ditë do të kemi një fabrikë në familje e cila do të na garantojë 24 orë në 24 ujë të pastër, ujë të shëndetshëm, ujë të bollshëm për të pirë, për të gatuar, për çaj, për kafe, për të lash plafut aperime, për gjitha këto të cilësisë më të mirë. Prandaj dhe Camelot thot kush na gjen një ujë të cilësisë më të lartë, ofrojmë 300.000 euro. Jemi të sigurt, jemi të garantuar, teknologjia është më e avancuara dhe shumë hapa përpara teknologjive të tjera dhe
sfidën e kemi të hapur këtu shumë vitesh. Mirë, nisi sfida nëse ju gjeni një tjetër kompani e cila ka ujë më të filtruar se Camelot, ne jemi këtu. Dhe mos harrojmë për të shtuar sistemi i cili kushton 1350 euro nuk paguhet nga konsumatori, i shkon falas nga kompania, pra është një sponsorizim që ka përfituar për të ardhur ndihmë konsumatorëve, pra në mënyrë që të kenë mundësi grant e tjera të bashkëpunime. Në mënyrë që të kenë mundësi të gjithë konsumojnë minimalisht ujë të pastër, ujë të shëndetshëm, pra dhe të kenë dhe ujë të botshëm. Por të sigurt. Pra të kemi një ujë të oksigjenuar, të rrjetshëm dhe të shëndetshëm. Shumë e rëndësishme, ujë oksigjenuar, vlerat që ka. Sasia e ujit, ju thatë për të gjithë familjen, një sasi ujë që shkon deri në 30 litra, deri në 32 litra. Pra themi 10 ml ujë ose një vit përdorim dhe i bie diku 32 litra në ditë. Ama është një sasi më së mjaftueshme për një familje. E cila kushton vetëm 700 lekë të vjetër, ëh? 70 lekë të rinj. Si bëhet pagesa? Si funksionon? 70 lekë të rinj. Atëre, një kafe. Lagje. Fillimisht është më shtrenjtë. Fillimisht klientat na marrin telefon, neve dërgojmë përfaqësuesit tan në familjet e tyre, shkojmë për të bërë prezantimin, për të bërë testet, për të bërë matjet e ujit në familje dhe pastaj pasi bien dakord, konsumatori duhet të nënshkruaj një kontratë me organizatën Camelot, sepse vërtet ky sistem kushton 1350 euro dhe nuk paguhet nga konsumatori, por është sponsorizuar në mënyrë që ky të jetë në funksion të dikujt, pra ti filtroj ujin dhe ti ofroj një familje ujt pastër dhe ujt shëndetshëm. Pra, nga momenti që nënshkruhet kontrata, atëherë ky sistem i ofrohet falas klientit dhe në momentin kur klienti nuk dëshiron pastaj pas 2, 3, 5, 10, 15 vitesh të rinovoj një kontrat me Camelotin, pra për të patur këtë sistem, detyrimi vetëm është që të kthej sistemin mbrapsht Camelotit, në mënyrë që neve t'ja dërgojmë një familje tjetër pasi ky sistem nuk prishet, është materiali i tillë që nuk oksidohet, nuk ndryshket dhe sigurisht që mund t'ja afrojmë dikujt tjetër. Familjari paguan vetëm filtrën. Vetëm 190 euro në vit. Pra, kjo filtr kaq është është llogaritur kostoja vetëm për filtrin e brendshëm. Edhe filtri ka marrë një pjesë të programit të sponsorizimit, në mënyrë që kostoja ditore të jetë 50 cent, pra që mos të jetë diçka që të jetë pra një barë e madhe për një familje, po të jetë diçka domethënë e përballueshme për çdo familje dhe në mënyrë që ta kenë të gjithë. Shumë mirë. Ky filtr vendoset brenda? Po. Imperial Plusit? Po. Dhe filtron ujin. Po, pra, dhe na garanton. Kjo është gjithë aparatura që vendoset tek çesma juaj, brenda ka edhe filtrin. Vetëm kaq është. Mos krijoni idera për filozofira të jashtëzakonshme, çfarë mund ndodh, mund t'ju prish, do hapin tubacionet e shtëpisë etj etj asgjë. Sistemi punon pa rrymë elektrike, as pra, energjisë, është pa energji, është thjesht nga që filtri është i ndërtuar në atë mënyrë, pra është me indet e gjalla të korrës së arrës kokosit dhe ka veti thithse vet. Pra dhe nuk është e nevojshme që të punoj as me energji, ama cilësia e ujit që ne ofrojmë është cilësia më e mirë. Është teknologjia më e mirë pra që ofron. Dua ta studioj nga afër filtrin, ta shpjegojmë edhe një herë. Pra, futet fillon në 0.5 mikron dhe ka 10 membrana natyrale pra që kalon në 0.5 mikron dhe këto janë bërë në mënyrë që dhe të ndaloj bakteriet, por dhe të ndaloj baltrat. Pra, siç e shikojmë edhe këtu dhe mos bllokoj filtrin. Pra kalon kështu, ja filtrohet tek gjithë kjo zona dhe në fund pastaj tek karboni, fillon nga membranat, kalon të gjithë karbonin këtu dhe del pastaj tek membranat e fundit, cilat janë në fund fare në këtë fazë, pra filtri këtu është i pastër. Faza e fundit është 0.1 mikron dhe është njësia mace më e vogël, pra që garanton dhe atë cilësi të cilën e themi. Më e vogël se kaq nuk ka. Një shpjegim deri në detaj se si është kompletuar një filtr dhe se si e ka filtruar ujin. Marion, faleminderit që sot je me ne. Do të vazhdosh të jesh me ne në studio, më një herë pas një klipi që është shumë i veçantë që do të na tregoj nga afër edhe për të siguruar konsumatorin zyrat e Camelot në Tiranë. Reklamat e rikthehemi në studio. Unë sot jam zhvendosur në zyrën e Camelot në Tiranë. Ju tashmë e njihni Camelot, organizatën ndërkombëtare pra të sistemit të filtrave. Po, organizatën ndërkombëtare e shëndetit Camelot. E shëndetit Camelot. Zyrat duhet të thonë që janë pranë Kopshtit Botanik në Tiranë. Kjo është një ndër, pra zyra kryesore ku qëndron dhe administratori. Po. Dhe ne këtu kemi të gjitha pajisjet që ofron Camelot. Megjithatë, në fillim do të ndalemi tek ai që është dhe më i rëndësishmi. Po, tek sistemi i pastrimit të ujit. Sistemi i pastrimit të ujit Imperial Plus. Kemi sistemin i pastrimit të ujit Imperial Plus, i cili është këtu.
Është fare thjesht i montueshëm, montohet i qytetë në sita rubinetit dhe montohet kjo mini rubineti që bën ndarjen. Pra nëse jemi në këtë pozicionin këtu, jemi në qesëm. Dhe nëse e kthejmë të këtu, dalim në fika direkt. Pra është kaq i thjesht, kaq i efikas, edhe kaq i mrekullueshëm pra për pastrimin e ujit. Duhet përmendur që ky tashmë është uji pishëm, nga duhet të bi është uji pishëm. Po. Sepse për disa njerëz mendohet që filtri i ujit nuk e bën ujin të pishëm nëse vjen nga depozita ose jo, ky është një filtr i cili na garanton 100% qoftë i depozitës, qoftë i rrjetit, pastrohet 100%. E rëndësishme është që të jetë uji sjellci, pra i ofruar nga uji sjellci, në mënyrë që të jetë një ujë kontrolluar për sa i përket parametrave, pra kriprave minerale. Pra këtu përjashtojmë ujërat e pusit, sepse ujërat e pusit konsiderohen ujërat pa kontrolluar dhe duhet që të marrim masat dhe të shikojmë parametrat. Pra parametrat ne mund të shikojmë nëpërmjet këtij maci këtu. Kjo është maci që shikon që neve shikojmë pra kriprat minerale tek uji. Dhe do të marrim dy gota. Që të shikojmë si para filtrimit edhe pas filtrimit. Pra do mbushim një gotë ujë në qesëm dhe një gotë ujë në filtr. Pra kjo është maci kriprave minerale që ne shikojmë kriprat minerale si pra në ujin e qesëmës, ashtu dhe në ujin e filtruar. Shikojmë që parametrat, pra kemi thënë që janë nga 100 deri në 500 dhe këtu jemi në 114, që thot maci tani, dhe shikojmë dhe ujin e filtruar, që thot. Okej, 107, po që fillon dhe rritet avash avash, disa të shkojmë 114, pasi ka të bëjë edhe me temperaturën e ujit. Ndërsa, ky është zbuluesi i klorit. Nëse uji ka klor, do të marrë ngjyrë. Dhe shikojmë që ky është uji i qesmës. Pra, dhe shikojmë që uji i qesmës më ngjyrë. Ndërsa uji i filtruar, sado zbulues klori që ti hedhim, e shikojmë që është eliminuar 100% edhe klori. Pas filtrimit, uji është i pastër 100% dhe i konsumueshëm. I derdhim dhe një herë, dhe do të mbushim të dyja dhe një herë në qesmë. Tani vendosin i dorën këtu. Për zgjidhje bëj sikur e lan pak dorën, më çoj deri në fund dorën. Okej. Atëherë shikojmë me zbuluesin e klorit që te gota të cilën ti nuk vendosit dorën, shikojmë se si më ngjyrë. Ndërsa te gota që ti vendosit dorën, shikojmë që i hedhim përsëri po të njëjtën sasi klori, sa hodhëm këtu dhe nuk merr ngjyrë, sepse gjithën çfarë kishte, të gjitha substancat, pra klori dhe substancat e tjera, të cilat gjendeshin brenda në ujë, përthithet ju nëpërmjet porëve të lëkurës. Dua që të prekim pak pjesën e endotësve të cilët gjenden në ujë. Pra këtu kemi tre filtra. Nëse shikojmë, ky është filtri që ndodhet brenda sistemit. Të tre janë këto filtra që ndodhen brenda sistemit. Thjesht ky është një filtr i papërdorur, i cili është pra i pavendosur në punë dhe këtu kemi dy filtra të përdorur. Dhe shikojmë se si janë këta dy filtra. Pra këto vërtetojnë edhe vendodhjen e tyre, pra që janë në vendodhje të ndryshme sepse ndotësit të cilët kanë ardhur tek ky sistem kanë qenë të ndryshëm, pra ka më shumë ndrysh dhe substanca të tjera, ndërsa shikojmë të ky filtri tjetër që ndocit janë, pra ka një ngjyrë të zezë dhe nuk e dim pra se çfarë ndocit janë ata, ama shikojmë qartë se çfarë ngjyre ka marrë filtri, dhe si ka qenë fillim dhe se si është katandisur pra në fund pas një viti. Pra është një ndryshim drastik. Thjesht duhet të, nëse shikojmë pra këtë ndryshimin tek filtra, duhet të marrim parasysh që nëse nuk do të kishim përdorur një sistem për pastrimin e ujit dhe do të kishim konsumuar një ujë të tillë për të pishëm, pra do të kishim përdorur veshkat tona për të pastruar këtë ujë dhe për të filtruar këtë ujë. Pra nuk do të kishim dërguar në organizmin tonë një ujë të shëndetshëm. Thjesht kemi dërguar ndotës. Ndërkohë që duhet të ripërmendja që testin e kriprave minerale ne mund ta bëjmë edhe me ujin nga shishet plastike. Apo jo? Po. Ndërkohë duhet të ripërmendur që filtri ndrohet vetëm një herë në vit, ndërsa po, filtri pastron 10 ml ujë ose një vit përdorim. Pra është llogaritur që të pastrojë diku te 32 litrat në ditë. Është një sasi më së mjaftueshme për një familje deri në 6-7 persona për të pirë, për të gatuar, për çaj, për kafe, për gjitha pra anët që cilat kemi na nevojitet për konsum. Të falenderoj Marion, jo vetëm për testet që realizuam sot, por që na i sjell mundsinë edhe ne në Shqipëri. Faleminderit juve që të pastor vizituat në tek tona dhe është kënaqësi.
Përshëndetje. Un jam Anjeza Maja nga emisioni Në shtëpinë tonë. Përshëndetje. Un jam Albani nga një tjetër emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet të klikoni këtu.